përse pikërisht tani? Qëllimisht mendoj që t'ju përgjigjem pyetjes së parë. Po. Në të gjitha momentet që spari ndërhyrja në Rafah është një turp, turp i komunitetit ndërkombëtar të shekullit 21. Domethënë masakra dhe genocidi që po shef çdo ditë bota ndaj kundër popullit palestinez në Gaza është një turp i sistemit, është një dështim total i sistemit ndërkombëtar në të gjitha nivelet. Së dyti, të gjitha vendet që nga Shtetet Bashkuara Amerikës, Britania e Madhe, Franca, por në mënyrë të veçantë vendet arabe, të gjithë e kanë kundërshtuar me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, zotin Guterres, që kanë paralajmëruar që kjo është një masakër. Dhe ky vendim i qeverisë Netanyahu është i papranueshëm nga sistemi sot ndërkombëtar. Kjo është e qartë për arsye sepse katër ministra të kabinetit të tij, sipas tre ish-kryeministrave, dhe po ju citoj tre ish-kryeministrat izraelit, Ehud Barak, Ehud Olmert dhe Lapir, të cilët e kanë deklaruar që rreziku dhe kërcënimi më i madh nuk është Irani, por është qeverisja e sotme e Izraelit nëpërmjet ministrave fashist, 3-4 ministrave fashist. Është e papranueshme deklarata e ministres së komuniteteve hebraike, e cila pardje deklaroi nuk ia vlen të shpëtojmë 35 pengje që kanë ngel gjallë, pra deklaratë zyrtare e një nga ministret e kabinetit të Netanyahu, dhe të mos pushtojmë Rafan, sepse nuk vlen jeta e 35 pengjeve sa vlen shkatrimi i palestinezve dhe i Rafas. Dhe në këtë këndvështrim Netanyahu qartëzi është në një presion të jashtëzakonshëm, pasi largimi i kësaj ministres, i Ben-Gvirit, i Smotriqit, i Gallantit, por jo vetëm, do më thonë që qeveria ti bjen, dhe në momentin që qeveria ti bjen, bjetesa e ti politike është embaruar dhe ai do përgjigjet me drejtësinë, spari me drejtësinë izraelite për korrupsionin, për vjedhjet, për vrasjet, për paaftësinë e tij për siguri, për të siguru sigurinë kombëtare të Izraelit, për të mposht Hamasin gjatë këtyre 6 muajve gjys, pra dështim total në të gjitha veprimet e tij. Është qartë. Për sa i përket pyetjes dytë të Hezbollahut, patjetër kemi një investim të jashtëzakonshëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës të përfaqësuesit drejt për drejt presidentit Biden për Libanin dhe për Lindjen e Mesme dhe të presidentit Macron, të cilët të paktën muajin e fundit kanë zhvilluar takime intensive në Beirut me kryeministrin që është aktual në detyrë dhe ministrin e Brendshëm në mënyrë që të arrijnë një marrëveshje. Për arsye sepse për 210 ditë Hezbollahu ka ekzekutuar deri tani një sasi të jashtëzakonshme sulmesh, mbi 1650 sulme, 352 sulme me artilleri, 55 sulme me dron, edhe mund të vazhdojë gjithë ditën e ka të pamundur për ta përmbyllë këtë përplasje dhe intereson ta mbylli frontin e veriut, pasi nuk ka arrit edhe nga fronti i veriut, ka pas humbje të jashtëzakonshme. Janë mbi 2000 persona të plagosur, të vrarë dhe 230.000 shtetas izraelit të zhvendosur në territoret për gjatë 105 kilometrave të kufirit midis Libanit dhe Izraelit, dhe Izraeli e ka të pamundur që të përballet nga ana ushtarake, pavarësisht se nuk e deklaron këto, por nga ana tjetër edhe nga ana ekonomike, pasi 230.000 shtetas jetojnë nëpër palestra, nëpër hotele, dhe kjo nuk mund vazhdoj pa fundësisht. Mirë, zoti Demiraj, kur thoni Izraeli kërkon një armëpushim të fshehtë me Hezbollahun, kjo do të thotë pa nisur të pushtojë Rafahun? Pa tjetër, por kushti numër një, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk është sekret të themi, që kanë kërkuar të paktën 10 ditë dhe fundit, kanë intensifikuar për pjekjet që të arrinë një marveshje të fshet me Huthit. Pasi, misioni që Bashkimi Evropian në ndretimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës për të siguru kalimin anijeve ose të tregtis në ngushticën e Ab el Mandebit dhe në portin e Adrit ka dështuar.